Autizmi po njeh një rritje të ndjeshme në Lezhë, ndërsa specialistët theksojnë se pranimi i hershëm i diagnozës nga prindërit dhe ndërhyrja në kohë janë kyçe për progresin e fëmijëve. Ky ishte edhe mesazhi kryesor i aktivitetit të mbajtur në kuadër të ditës botërore të autizmit, ku diskutua nevoja për më shumë ndërgjegjësim dhe përfshirje. Kohët e fundit është vënë re një rritje të rasteve të fëmijëve me autizëm. Kjo është një sfidë për të gjithë familjarët. Faza e pranimit është faza më e vështirë për prindrit dhe ne si profesionistë na duhet të punojmë dhe në këtë fushë. Në momentin e pranimit, atëherë fillon puna e mirëfillt me fëmijën dhe sa më vonshme të jetë ndërhyrja, aq më të vështirë kemi punën edhe ne si profesionistë. Është një shifër e frikshme e rritjes së fëmijëve me autizëm. Tashmë kohët e fundit vjen të re një ndërgjegjësim i prindërve për problematikat e fëmijës, ndoshta edhe duke komunikuar me njëri tjetrin. Është një sensibilizim më i madh se vitet e hershme. Bashkia e Lezhës ka nisur një angazhim të ri për përfshirjen e fëmijëve me autizëm në institucionet kulturore dhe aktivitetet e tyre, duke synuar krijimin e një mjedisi më të hapur dhe mbështetës për ta. Unë dua që gjithë bashkë të krijojmë një ambient, që t'i krijojmë këtyre një ambient të ngrohtë dhe të ndihen si gjithë të tjerë. Bashkia e Lezhë, shërbimi social, qendrat tona, qendra zhvillimit ditor, shërbimet tona që ne japim çdo ditë, bëjmë që të ndihemi më pranë këtyre fëmijëve dhe t'i mundsojmë këtyre një ambient të ngrohtë dhe të ndihen si gjithë të tjerë. Por ne është shumë e rëndësishme që këto 2 prill mos ta lëmë vetëm ditën e sotshme, por ne të përcjellim mesazhe sensibilizuese dhe ndërgjegjësuese çdo ditë të vitit, dhe jo vetëm në 2 prill. Është shumë e rëndësishme që ne të kemi mbështetje, t'i japim përkraje këtyre të rinjve dhe pse jo mos të angazhohen dhe në shumë aktivitete të tjera kulturore dhe artistike. Jemi bashkuar të gjithë së bashku sot për të thënë këtyre fëmijëve se në fakt autizmi nuk është një sëmundje. Autizmi është një aftësi ndryshe, ku me punën e përbashkët të prindërve dhe të gjitha strukturave të shërbimeve sociale, ne do ja dalim që këta fëmijë të kenë një jetë të mirë dhe pse jo të kenë zhvillimin si të gjithë fëmijët e tjerë. Qendra e zhvillimit ditor dhe shërbimi i lëvizjes në Kanesë gjatë gjithë kësaj periudhe asiston mbi 30 fëmijë, si me banesat e tyre, ashtu dhe pranë qendrave tona sociale, të cilët marrin logopedi, fizioterapi, sipas rasteve. Prindrit marrin shërbimin punojësit social dhe psikologët janë në dispozicionit e prindërve. Aktualisht në Lezhë janë rreth 80 fëmijë të diagnostikuar me autizëm, disa prej të cilëve prindrit nuk pranojnë t'i skedojnë, por besohet se ky numër është më i lartë.